fton Lulzim Basha në negociata për zgjidhjen e krizës. Rama nga samiti i diaspores, kur do të flasim. Pergjigjet nga Lezha, Kreu demokrat. Zgjedhjet e parakohshme nuk negociohen. 7 emra nga listat e kandidateve të opozites nuk i binden vullnetit të partisë dhe pranojnë të marrin mandatin e deputetit. Lista pritet të shtohet me emra nga listat e PD-s dhe TSI-s. Shkarkohen 3 pedagogë të Universitetit Bujqësor të Tiranës pas protestave të dhjetorit. Studentët i denoncuan për ngacmime seksuale, shitje librash me detyrim dhe përkthim me Google Translate. Një ditë para zgjedhjeve për kryetarin e ri të komunitetit musliman Terhiqet nga gara Kreu, aktual Skender Brucaj, motivi në kryesinë e KMSH-s largohen për arsye familjare. Partitë e koalicionit qeverisës në Maqedoninë e Veriut pritet të paraqesin këtë mbrëmje emrin e kandidatit për president mes 10 pretendentëve edhe diplomati shqiptar Blerim Reka. Të nderuar televizionistë për mbrëmje, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Nga samiti i diaspores, Kryeministri Edi Rama ftoi publikisht liderin e opozitës Lulzim Basha për të ulur në bisedime për të zgjidhur krizën politike. Rama ju drejtua Bashës shkurt me të njëjtën mënyrë siç ftoi në dialog edhe studentët. Kur do të flasim? Edhe kryedemokrati Basha ishte i ftuar në këtë samit, por ai i bojkotoi punimet. Kryeministri Rama zgjodhi që thirrjen për dialog kryetarit e opozitës Lulzim Basha t'ia drejtojë para shqiptarëve të suksesshëm anë mbanglobit, të mbledhur bashkë në samitin e diaspores. Kreu i qeverisë ju drejtua Bashës me të njëjtën formë që ju drejtua studentëve muaj më parë. Atyre shqiptarëve që sot ishin të ftuar, nuk janë këtu, unë ju them vetëm një gjë, kur do flasim. Ndërkaq Rama tha se mazhoranca e majt nuk tërhiqet nga projekti për votën e emigrantëve, duke shprehur gatishmërinë që këtë ta miratoi edhe pa konsensusin e opozitës. U bën shumë çështje që s'po gjejmë dakordsi. Ama çka unë ju siguroj është se votën tuaj, të drejtën e votës tuaj, mundësinë tuaj për të votuar, ka vetëm 2 rrugë për ne. O do ta bëjmë, o do ta bëjmë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha bojkotoi ftesën për të marrë pjesë në samitin e diasporës, ndërsa tha se Kreu i qeverisë po i përdor shqiptarët jashtë dheut si fasadë. Lidhemi tani drejt për drejt me mbrëmjen nga latë samitit të dytë të diasporës, ku fjalën e ka Kryeministri Edi Rama. I dhën diçka nga vetja, asaj që në fundit na bën të gjithëve një, shqiptarisë, identitetit tonë. Me të gjitha bashkë, që nga shqiponjat e arta për sukseset mëdha, deri tek shqiponjat e arta për thashethemet që nuk mbarojnë asnjëherë. Shumë faleminderit. Mbarova, dorehiqen, si është? Tari, me qënë se dola, po m'japin dhe mua një shqiponjë, por Jemi pra drejt për drejt me mbrëmje nga latë samitit të dytë të diasporës, ku po flet Kryeministri Edi Rama, i cili kishte ftuar në këtë samit edhe liderin demokrat Lulzim Basha, por kryetari i Partisë Demokratike Basha, përveç se bojkotoi, deklaroi nga Lezha se aksioni opozitar është një rrugë pa kthim që kalon përmes zgjedhjeve të parakohshme për t'i kthyer parlamentin shqiptarëve. Basha mësohet se ka dhënë sinjale për rikandidimin e Frokajt për bashkinë e Lezhës, por tha se është ende herët për të folur për vendoret. Lezha ishte ndalesa e dytë e turit të shpresës, siç i ka cilësuar kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha takimet me bazën, para protestës së 5 marsit. Pas diskutimeve në kryesinë lokale, kryedemokrati bëri të qartë se aksioni opozitar për largimin e Edi Ramës do të ndërthurë protestat qytetare me shpalosjen e programit të PD për një Shqipëri europiane. Timin pa kthim drejt Lezhës së vlerave europiane dhe Shqipërisë së vlerave europiane, të lirisë, të mundësive dhe të mirëqenies për çdo shqiptar, që kalon përmes zgjedhjeve të parakohshme për t'i rikthyer shqiptarëve parlamentin e marrë peng nga krimi. Aksioni radhës do të jetë ndërthurja e protestave të fuqishme qytetare me shpalosjen e vizionit dhe programit ton për një Shqipëri dhe një Lezhë të shpresës dhe të ardhmes që i takon shqiptarëve, i takon njerëzve të thjeshtë dhe jo bandave dhe krimit. Në takimin me dyert të mbyllura, Basha mësohet se ka vlerësuar maksimalisht punën e Frokajt si kryebashkiak i Lezhës, duke dhënë një sinjal për ta rikandiduar për një mandat të dytë.
por për të folur për vendoret, sipas Bashës ende ka kohë. Kemi kohë të flasim për gjitha. Ndërkaq 7 kandidatë opozitës nuk janë bindur vullnetit të partisë dhe kanë pranuar mandatin e deputetit. Lista pritet të shtohet pasi në listat e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim ka ende emra të lëkundur për të vendosur për mandatin. Ndërkaq Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë dorëzuar listat me kandidatët e tërhequr. 4 kandidat nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe 3 nga Partia Demokratike nuk janë bindur vendimit për të dalë nga parlamenti. Enver Roshi dhe Edmond Rushi në qarkun e Elbasanit, Ylli Sheu në Tiranë dhe Aurora Maran në qarkun e Dibrës kanë dorëzuar në KQZ formularin e vetë deklarimit duke nisur procedurën për marrjen e mandatit të deputetit, por lista pritet të shtohet. Nga komunikimi Euronews me Ralph Gjonin, antari i listës së LSI-s shpreh se ende nuk ka marrë një shkresë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, edhe pse nuk e mohon pranimin e mandatit të deputetit. LSI ka dorëzuar listën me 11 kandidat në KQZ që kanë hequr dorë nga marrja e mandatit, ndërsa nga PD-ja, Zana Prela, Ligoraj Karamelo dhe Lefter Maliqi kanë pranuar mandatin. Po këtë të premte, përfaqësuesi i PD-s në KQZ ka dorëzuar në protokoll listën me emrat e demokratëve, të cilët nuk pranojnë të bëhen pjesë e parlamentit. Të gjithë kandidatët që kanë qenë pjesë e listës Partisë Demokratike, që kanë qenë të Partisë Demokratike, të gjithë kanë firmosur dorehiqen e parevokueshme dhe është depozituar. Përveç në një kandidati i cili ka qenë pjesë e partive aleate. Nga lista e PD-s ka dhe emra që nuk kanë pranuar të firmosin dokumentin e PD-s, Erion Piciri dhe Selami Jenisheri në Tiranë, Kujtim Gjuzi në Durrës dhe Sazan Guri në Berat. Kujtojmë që Myslim Murizi i Partisë Demokratike nuk ka pranuar të djegë mandatin e tij, ndërsa nga LSI-ja Lefter Koka, ndërkaq Urdina Hajdari pritet të kthehet në Shqipëri që të vendosë për fatin e mandatit të saj. Situata e shqiptarëve në Kosovë dhe Maqedoni ka qenë ndër pikat kryesore të samitit të diaspores. Presidenti Hashim Thaçi, duke u referuar debatit mbi ndryshimin e kufive, theksoi se nuk do të lejojë që Beogradi të marrë asnjë metër katror tokë, ndërsa pranoi se prej Shtetet e Bashkuara të Amerikës është ushtruar presion me qëllim arritjen e marrëveshjes. Nga ana tjetër, në Maqedoni, faktori politik shqiptar duket më i organizuar, ku tashmë ka nisur përpjekjet për miratimin e një presidenti shqiptar. Samiti 3 ditor i diasporës shërbeu për të risjellë në vëmendje çështjet shqiptare dhe rëndësinë e bashkëpunimit mes faktorëve. Kryeministri Edi Rama gjatë punimeve të sesionit qendror fjalën e tij e nisi me krahasimin dhe zhvillimet e jashtëzakonshme që sipas tij kanë ndodhur në vetëm një vit. Shqiptarët në tërësi janë më mirë. Nga samiti i shkuar në këtë samit, në kuvendin e Maqedonisë është folur shqip. Kryeministri u ndal gjatë në çështjen e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa përmendi edhe atë që e quajti armikun më të madh të shqiptarëve. Nuk ka pasur, s'ka dhe s'mund të ketë asgjë më të rrezikshme për shqiptarët se sa kur ju dalin përballë shqiptarët. Samitin e përshëndeti edhe presidenti i Kosovës Thaçi, ndërsa dha këtë premtim. Shkëmbimi territoreve është pazar dhe askush nuk do të lejojmë që të bëj pazar me kauzën kombëtare. Ndarja e Kosovës pa shkelur mbi trupin tim nuk do të mund ta cenon kush 1 milimetër të territorit të Republikës së Kosovës. Për ndarjen e Kosovës dhe egzagerimet e temave të tilla dhe ata që flasin sot janë ata që kanë ndihmuar Slobodan Miloševićin. Janë miqtë e Radončićit. Thaçi u përgjigje dhe interesit të medias në lidhje me mundësinë e presionit të SBA-s se nëse Kosova nuk pezullon taksën me Serbinë, do të rriqet baza ushtarake e Bond-Stilit. Kosova në asnjë rrethon nuk do ta cenon partneritetin strategjik dhe raportin special me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë hisidar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Faktori politik shqiptar në Maqedoninë e Veriut i ka avancuar ndjeshëm të drejtat e shqiptarëve atje, por Kreu i BDI-s Ali Ahmeti thotë se është ende herët për një president shqiptar. Nuk jemi emocional, jemi racional, akoma nuk janë rrethonat në Republikën e Maqedonisë që të bëhet një garë e mirëfillt për një shqiptar, për kryetar të shtetit. Samiti diasporës do të zhvilloj punimet edhe të shtunën në qytetin e Lezhës.
Juristi Lulzim Basha shpreh shqetësimin se vendimi i KPA-s për shkarkimin e prokurores Antoneta Sevdari si dhe vendimi i gjykatës së krimeve të rënda për kontrollin në banesat e gjyqtarëve që firmosën progjykimit të shkurtuar për dritandajtin, po shkakton një situatë demotivimi. Basha nënvizon se mes rasteve të shkarkimeve të drejta ka edhe gjyqtarë dhe prokuror të liruar padrejtisht nga detyra. Rrëzimi i vendimeve të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për konfirmimet në detyrë prej kolegjit të apelimit dhe kontrollet e befta në banesat kanë shkaktuar përkënaqësi në radhët e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Lulzim Basha shpreh se ka një demotivim të dukshëm, sidomos pas shkarkimit të prokurores Antoneta Sevdari, njëkohësisht dhe antare e KLP-s, si dhe pas verifikimeve në shtëpinë e 3 gjyqtarëve që dhanë vendimin për dritandajtin. Fatmirësisht janë trupa gjyqësor dhe prokuror të cilët janë tepër të aftë, kanë dhe inkapacitet, kanë dhe integritetin për të vazhduar punën, po janë të trembur, pasi një prej tyre që është dhe Antoneta Sevdari, është nga prokurorët me integritet, por fatkeqësisht ka ngelur gjithë të shokuar nga largimi i saj si subjekti i vlerësimit pranë KPA-s. Basha, i cili është njëkohësisht dhe një nga anëtarët e Komisionit të Monitorimit të Reformës, tha se reforma po jep efektet e saj, por krahas vendimeve të drejta janë parë dhe largime nga sistemi të personave me integritet. Ka disa subjekte të rivlerësimit të cilët nuk e meritojnë të largohen. Ashtu siç ka subjekte për cilët kanë çdo vendim për të vazhduar punën që meritojnë largimi qoftë për pavësi profesionale apo për probleme të tjera ligjore. Sipas Bashës, vendin e mbetur bosh në KLP tashmë e zë prokurori i cili mori më shumë vota pas atyre që u zgjodhën në mbledhjen e gjyqtarëve. Mendoj që mbledhja e përgjithshme e prokurorëve ka dhënë verdiktin e saj sipas listës dhe kriterëve që ka pozicionuar. Mendoj që vendin e zonjës Sevdari do ta zë dritan premçi. Një ditë më parë KPA shkarkoi nga detyra prokuroren Antoneta Sevdari, e cila ka hetuar disa çështje të rëndësishme. Këshilli i emërimeve në drejtësi pas mbledhjes së radhës ka shpallur vakancën për Inspektoriatin e Lartë të Drejtësisë, një institucion i munguar deri më tani në sistemin e ri të drejtësisë. Zyra e shtypit njoftoi se me qëllim plotësimin e pozicionit bosh të Inspektorit të Lartë të Drejtësisë, do dërgohet në kuvent lista me 5 kandidatë të përzgjedhur dhe renditur mbi bazën e meritave nga Këshilli i emërimeve në drejtësi. Në njoftim bëhet me dije se kërkesa për shprehjen e interesit e shoqëruar me dokumentacionin e mësipërm duhet të paraqitet brenda datës 20 mars dhe të dorëzohet në gjykatën e lartë. Inspektori i lartë i drejtësisë është përgjegjës për verifikimin e ankesave, hetimin e shkeljeve dhe fillimin e procedimit disiplinor ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. Drejtuesi i institucionit zgjidhet nga kuventi me 3/5 e votave me 84 kartona në kuvent dhe ka një mandat 9 vjeçar. Të nderuar teleshikues, Skender Brucaj është tërhequr nga gara për Kreun e ri të komunitetit mysliman, arsyet sipas tij janë familjare, ndërsa nga gara është skualifikuar edhe imami i xhamisë së Golemit, Gëzim Abdishau, pasi nuk plotësonte kriteret. Ndërkaq ne do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë telefonike me një ndër kandidatët për të zgjedhur si kreu i komunitetit mysliman, Muftiun e Tiranës, Ylli Gura. Zoti Gura, mirëmbrëma. Përse kjo tërheqje e papritur për arsye të cilat thuhet se janë shëndetësore? Ju keni zhvilluar një mbledhje sot pasdite. Ju falenderoj shumë. Përkundrazi, deklarata ime pasdite ishte që mbledhja të shtyhej për arsye se kandidatit duhet të shpalnosnin platformat e tyre. Dhe jo ajo që unë jam tërhequr. Unë jam në garë dhe shpresoj që ta përmbyllim me sukses. Ajo që unë dëshiroj të bëj tire për... ju kërkoj ndjes, zoti Brucaj, ju kërkoj ndjes. Pra kemi zotin Skender Brucaj... Unë jam Ylli Gura, Muftiu i Tiranës. Kemi zotin Ylli Gura në lidhje të drejtë për drejtë telefonike, pra përse është deklaruar kjo tërheqje e zotit Skender Brucaj? Unë nuk mund të... Unë nuk kam asnjë mundësi që të di arsyet e zotit Brucaj nga tërheqja. Ajo që unë dëshiroj t'ju falenderoj që më dhatë mundësi që të përcjell përmes jush, për gjithë antarët e Këshillit të Përgjithshëm që do të votojnë nesër, që komuniteti mysliman i Shqipërisë është organizmi kombëtar dhe duhet të jetë i pavarur. Dhe se është larg çdo skapjeje apo ndikimi të kujt do qoftë brendshëm apo të jashtëm. Komuniteti mysliman është i shqiptarëve dhe për shqiptarët. Ndaj dhe unë kam vendosur dhe jam në garë
me gjithë transparentin cilën edhe ju do dëshiroj që ta pasqyroni si sonte dhe nesër gjatë gjithë procesit të zgjedhjeve që do të zhvillohet në orën 10:30. Ne do të jemi natyrisht aty, zoti Gura, ju falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt telefonike, natyrisht që do të përpiqemi të kemi edhe një prononcim nga zoti Skender Brucaj, pra i cili është rrequr sot pas dite nga gara për kandidimin për Kreun e ri të komunitetit musliman, ai ishte në garë pra për një mandat të dytë. Do të ecim më tej me të tjera informacione, një konflikt i vjetër pronësie dyshohet se është shkaku i vendosjes së dritorit në banesën e Vasilaqës Stavros, ngjarje për të cilën është arrestuar një 58 vjeçar. Një sasi dritoli ka shpërthyer mbrëmjen e të endes në banesën e shtetasit Vasilaq Stavra. Nga shpërthimi nuk ka patur të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale. Policia e Tiranës lidhur me këtë ngjarje ka identifikuar dhe shpallur në kërkim autorin e dyshuar, një shtetas 58 vjeçar. Një konflikt pronësie dyshohet se është shkaku i vendosjes së lëndës eksplozive. Burimet kanë bërë të ditur se të njëjtës familje i është vendosur edhe më parë eksploziv, si dhe i është djegur një automjet. Po kështu saktësohet se konflikti ka lindur pas blerjes së apartamentit që ishte i sekuestruar prej një banke të nivelit të dytë. Ngjarja ka shkaktuar panik dhe frikë të banorët. Një zhurmë e madhe, o zoti i madh, më tha dhe çuni që mami ka plas një zhurmë të mëshme, dy djova, thash, "Se djova, aty isha", thash. Kemi dëgjuar edhe natë me rroj. Shpërthimi i tritolit dyshohet se është kryer me telekomandë dhe për këtë ngjarje policia ka shpallur në kërkim Arben Bardhin, i cili tani akuzohet për shkatërim të pronës me eksploziv. Ngjarja është regjistruar rreth orës 21 të sejntës, ndërsa edhe një familje në katin e tretë u bllokua brenda nga shpërthimi i fuqishëm, për të cilët u desh ndërhyrje e zjarfikësve për t'u hapur derën. Zbardhen edhe motivet e vrasjes së Lirie Xhepës, autori i vrasjes Dashamir Xhepa pranoi në gjykatën e krimeve të rënda se shkak kishte qenë një konflikt pronësie si dhe ruajtja e nderit të familjes. Gjykata për krime të rënda lënë në burg Dashamir Xhepun i akuzuar për vrasjen e kunatës së tij Lirie Xhepa. Për atogave të zeza, Xhepa e ka pranuar autorsinë, ndërsa shprehur se motiv ka qenë një konflikt pronësie, si dhe dyshimet për lidhjet intime të kunatës së tij me persona të tjerë. I arrestuari ka treguar dhe dinamikën e krimit të rënd duke pohuar se fillimisht ishte konfliktuar me viktimën, të cilën e ka qelluar afër vendit ku është gjetur e vrarë dhe më pas trupin e ka hedhur në një kanal. Autori nuk ka shprehur pendes para gjykatës, duke thënë se ish kunata e kishte prishur nderin e familjes. Prokurori i çështjes kërkoi arrestin me burg për 37 vjeçarin. Vëllai i autorit, një herësh bashkëshorti i Skënderës, ishte ndarë nga jeta disa vite më parë, ndërsa gruaja kishte 4 djem. Ajo u qullua për vdekje nga kunati i saj me 2 plumba, një në kokë dhe një në bark. Ngjarja ndodhi më 14 shkurt në ditën e Shën Valentinit, ndërsa autori u kap 2 javë më pas në një hotel në Peshkopi. Krahas tij policia arrestoi dhe pronarin e hotelit për moskallëzim krimi, i cili u la i lirë pasi u vërtetua se nuk kishte dijeni për ngjarjen. Situata e rendit është përkeqësuar pasi gjatë 2 muajve të parë janë shënuar 16 të vrarë, duke shënuar një rritje në krahasim me 2 vitet paraardhëse. Referuar edhe të dhënave të instatit, në 3 mujorin e parë të 2018-s janë shënuar 12 vrasje, ndërsa vetëm në periudhën janar-shkurt të këtij viti janë vrarë 16 persona. Ish drejtues të policisë thonë se kjo situatë lidhet me punën e dobët parandaluese. Ky vit ka nisur në mënyrë negative për numrin e vrasjeve të regjistruara në vend në periudhën janar-shkurt. Numri i viktimave nga krimet kundër personit në 2 muajt e parë të vitit është 16, një shifër kjo që flet për përkeqësim krahasuar me një vit më parë. Sipas të dhënave të Instat, gjatë 3 mujorit të parë të 2018-s në vend ka ndodhur 12 vrasje, duke shënuar rritje me 4 raste më shumë se viti 2017. Për ish drejtuesin e disa sektorëve në Policinë e Shtetit Ismail Elezi, situata e rendit është shqetësuese, ndërsa rritja e numrit të vrasjeve sipas tij lidhet me punën e dobët në parandalimin e ngjarjeve kriminale. Policia e Shtetit, në momentin që ne flasim, është në trysni të plot. Dhe pretendosh që Policia e Shtetit është në krye detyrës, do të thotë që realisht nuk e njeh situatën. Pra, ajo që e ka çuar në këtë situatë për cilën e flasim, unë mendoj nuk është gjë tjetër vetëm se kupola drejtuese e Policisë së Shtetit, e cila tashmë është jashtë funksioni. Kjo Polici Shteti, ju jeni edhe dëshmitar okular, ditë përdori në gaz helmus. Për fillimin e këtij viti, numri më i madh i vrasjeve është regjistruar në Tiranë me 6 viktima, ndërsa e dyta renditet Vlora me 4 raste.
3 pedagogë të Universitetit Bujqësor të Tiranës janë shkarkuar nga puna. Rektori Bari Mystabelliu shpreh se largimet kanë ardhur pas ankesave të disa studentëve për ngacmime seksuale, mitmarrje dhe shitje të librave me detyrim. Por universiteti mban të fshehtë emrat e pedagogëve të akuzuar. Në ngacmimet seksuale, shitja e librave me detyrim dhe mitmarrja i kanë kushtuar vendin e punës 3 pedagogëve në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Rektori Bahri Mystabelliu shprehet se shkarkimi i tyre ka ardhur pas ankesave të disa studentëve. Përveç 3 pedagogëve që tashmë janë larguar nga puna, rektori bën të ditur se është pezulluar edhe një profesor, ndërsa një tjetër është transferuar. Drejtuesi Universitetit Bujqësor nuk bën publik emrat për arsye etike, ndërsa thekson se në vijim mund të ketë shkarkime të tjera, po për të njëjtat arsye. Mësohet se këto lëvizje kanë ardhur pasi në zyrën e rektorit kanë shkuar disa studentë dhe i kanë shprehur shqetësimin se pedagogët i kanë detyruar të blejnë librat e tyre, si dhe u kanë kërkuar lek në këmbim të një note kaluese. Studentët po ashtu kanë denoncuar edhe disa raste të ngacmimeve seksuale nga pedagogët. Shitja e librave si dhe korrupsioni në universitete ishin edhe disa prej problematikave që ngritën studentët gjatë protestës 2 mujore. Ambientalistët japin alarmin se projekti për ndërtimin e një teci në Korçë që po zhvillohet me mbështetje në heshtje të Ministres së Energjetikës do të ketë pasoja të rënda për jetën e banorëve. Shqipëria konsiderohet një nga vendet me rrezik të lartë nga vdekjet nga ndotja, ndërsa sipas ekspertëve, emetimet nga ky tec do të shkelin angazhimet e Shqipërisë në marrëveshjet ndërkombëtare për klimën. Shqipëria ka nënshkruar protokollin e Kyotos dhe marrëveshjen historike të Parisit për klimën, për uljen e emetimit të gazeve serë, që mes të tjerave orienton shtetet drejt shfrytëzimit të energjisë së pastër, por angazhimet e qeverisë shqiptare duket se do të mbeten në letër që kur në krye të Ministrisë së Energjetikës ka ardhur Belinda Balluku. Me firmën e saj, ajo ka pezulluar ndërtimin e heceve që prodhojnë energji të pastër, ndërsa po lejon të ecë përpara një projekt për ndërtimin e një teci me gaz në Korçë. Për ambientalistët, zbatimi i këtij projekti do të thotë rrezik për jetën e banorëve. Sasia e gazit karbonik që do emetohet në një vit është baras ose më shumë se 700 milion metra kub. Nivelet konkrete në rajonin e Korçës rriten mbi 14 ton për frym. Këto nivele janë jashtëzakonisht larta për të jetuar njeriu normal. Ambientalistët dhe ekspertët alarmin e bazojnë tek analizat e të dhënave të pakta të bëra publike për tecin, i cili sipas tyre e 25 fishon ndotjen. Emitojnë 2.100.000 metra kub gaz karbonik, pra një ndotje 14 herë më lartë se sa normalja që është sot me druzjari. Ambientalisti nga ana tjetër thekson mungesën e një vlerësimi konkret të efekteve të ndërtimit të tecit, që do të ketë në ujërat mbi enën toksore, sikurse edhe në tokat bujqësore. Sipas statistikave të Forumit Ekonomik Botëror të vitit 2016, shkalla e vdekshmërisë për shkak të ndotjes së ajrit në Shqipëri arriti në 171.4 për 100.000 banor.